Takimi ministrave të financave të eurozonës zhgënjeu pritshmëritë e Athinës, takimi që përfundoi pas mesnatës nuk konkludoi në asnjë marrëveshje, as për lëvrimin e kostit të kredisë dhe as për lehtësimin e borxhit publik grek. Tashmë marrja e vendimeve është lënë takimi të radhës që mbahet më 15 qershor. Gjithsesi, presidenti i Eurogrupit, Jerome Disselboem, vuri në duke progresin kolosal që ka shënuar Greqia. Eurogrupi mirëpret zbatimin e masave dhe të reformave që janë ndërkohësuar, theksoi ai duke folur në një konferencë përshtyp pas takimit. Ai përshëndeti dhe progresin e arritur në nivel politik për çështjen e borxhit grek. Jemi shumë afër një marrëveshje totale, por kjo nuk ishte e mundur sot, shtoi shefi i Eurozonës dhe vlersoi se deri më 15 qershor do të jenë pjekur kushtet për arritjen e marrëveshjes.